Një shtetas shqiptar i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Tirana është ekstraduar nga Suedia drejt Shqipërisë. Klajdi Kondo, alias Klajdi Meto, pjesëtar i një grupi të strukturuar kriminal, gjatë viteve 2020 dhe 2021 ka transportuar emigrant ilegalisht me skaf drejt shteteve të BE-s. 34 vjeçari në bashkëpunim me shtetas të tjerë kanë transportuar kundrejt fitimeve emigrant sirian, egjiptian dhe iranian drejt Italisë dhe shteteve të tjera. Në vitin 2022, gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg. Klajdi Kondo akuzohet për veprën penale, ndihma për kalim të paligjshëm të kufive, kryer në kuadrin e grupit të strukturuar kriminal.